Pe gojmë shele, gojmë ta qaj gojmë. Kshu jemi, kjo tjetra qesh kura i bot gjeste të tuqme. Kjo tjetri, a e futi sa me di më nga ardi sa. Ka një qire. Se shumë po, aja... A e futi sa me di për gjeste. Valentina, a e kur baj gjeste të tuqme. Ka qenë kjo, ka qenë kjo, zotë. Valentina, mas pari, mas pari. Se kështë të dëgju shumë e vëmendja, këto shpreja që i të i përdor, janë të më pengu shumë. Mas pare, jeni kretë plus 18 në atë shpi, edhe me thonë, na këtu ishim vra, do me thonë ju, qka ku këtë aty mrena? Nuk kemi shti aty në shpi kriminella. Jo, jo, jeni ju që ne kemi raportet në këtë pi. Ja tja tjera fundit që i përdor këto shpreja, Valentin. E di, ardi sa të themi gjë. Lutëm, mas i pi përmend vjetë, i ki 52 vjetë. Okej, atëherë të themi gjë. Edhe okay, as ty, as gjallës, as njonet. E dini shumë mirë që kërcnimet jo vetëm shpe, po edhe jashtë nuk lejohen. E di, Ardisa, po them një gjë. E nëse ndjeshe kërcnume, nëse po ndjeshe kërcnume, muj me e thirë edhe policinë. Liresht. Okay. Ardisa, po them një gjë. Në qoftë të se, ju nuk jeni për të i minimizuar raportet kur acarohen, them që agravojnë, edhe ju e keni parë vetë okay. Që agravojnë. Faleminderit nga ju. Është e vërtet kjo që them, nuk po shpif. A mo kjo nuk duhet me ndodhë. Jo, nuk duhet me ndodhë atë, po them, pse duhet ndodhin? Nuk duhet me ndodhë. Se unë i them, kur bëjmë një show, e bëjmë të përbashkët. Jo, një gjë kur se doj një femër ta bësh me dhunë. Unë se duat show, kujt për e kërkonti, kujt për i lypej. Po nuk mje nga këto e prisja, po nga kadri u shgënjeva jashtë masë. Prap, e diskutu me në këtë pjesë, ajo që ka bu Samedi, nuk ka qenë as pak okej, Samet. Edhe pres prej teje me bu një kërkim falje. Ardis. Si për Valentinën, po edhe për ata që ka shqipë. Unë e mas pari, kërkej folje juve, produksionit, për atë gjest që nuk është jeshëm. Dyta, i kërkej folje Valentinës, nuk do më korë. E di që ju konë gjest i keqë, kërkej folje publikisht në prajmë. Nuk do më korë. Falemderit, falemderit Ardisën. Që e këmë po pa doshi, ju për qëllim të keqë, këmë diskutu. Ma shumë, për se këmë shkua dhe te u loqa, i këmë kërku folje, ka thonë x du më të po, nuk u konë dishka me pështru apo dishka, po thjeshtë si loj. Ju dishka e keqe. Okej, t'lutë e Miljani lojnat e tila. Si do qoftë, më fillim thash që e kemi një studio thot, pra pa njerës, por i kemi dy bukuroshe këto me neve, që kam vendosë me na u bashkan gjitë gjatë prajmit sonte, Vlora, Rinesa, përshëndetje dhe mirëserdët. Përshëndetje, Ardis për ty dhe për krejt banort. Mirë roma Ardisa, mirë roma të gjithve. Si jeni vajza, si përkallone? Shumë mirë. Shumë mirë. Me njëna tjetër në bashkë shumë mirë gjithmonë. Me njëna tjetër në bashkë. Po me panorët, si pjo duken? Të mirë, jënë po jënë të ja të pru pak si shumë me ofendime me kështu, ama duhet me ndrejsh pak ato se anë këta. Rinesa? Të mirë jam veç përbojnë shumë luja vëllojnë zdi. Shumë qka përbojnë? Po ndryshojnë shumë. Në sot po thujnë kështu, nesër ashtë. E kush e ke vrejt ma shumë këtë pjesë? Jasë po fulli, në jarë veç po vrejnë edhe për aeroplanit që përbojnë luja, për vrejnë kajtë. Hëgzim. Po filloj kjo, Ardisa nuk në lomo. Qka? Po deshe me thonë diçka për banorë të unë, Ardisa, po kërë marë gocët. Gjithë si respekt e për Vlorën e për Inesën. Falim dirit, gëzim respekt edhe për ty. E di që Inesën ka marë natë, po s'ka gjo. Cili është të mendimit? Për pjesën e historisë që thash, prajmin e kalumën e Ardisa, po e zeshe...